Aduna në shkolla vazhdon të mbetet shqetësuese nga Këshilli i Prindërve, por edhe nga Ministria e Arsimit për mos qasjen e duhur të shkollave për t'i raportuar rastit e dhunës. Dhuna në shkolla, si nga ana e nxënësve ashtu edhe mësimdhënësve, po neglizhohet duke mos u raportuar. Ne si Këshilli i Prindërve vazhdimisht i kemi adresu tek organet kompetente ankesat e dhunës ndaj nxënësve apo ndaj arsimtarëve, mirë po fatkeqësisht shumë të në rasteve këto adresime nuk kanë marrë përgjigjen e duhur nga organet kompetente. Por për këtë nga policia e Kosovës thonë se raportimi i rasteve është mjaft i shpesht, por jo rallëherë ndodh që ka shkolla ku menaxhmenti i shkollës mundohet të bëjë vetë zgjidhjen e problemeve duke mos i raportuar ato në polici. Kjo ndodh me qëllim të ruajtjes së imazhit të shkollës, respektivisht të vetë menaxhmentit shkollor. Me këtë pajtohen edhe nga Ministria e Arsimit, duke thënë se protokolli për parandalim dhe referim të dhunës në shkolla pak po zbatohet, sado që po punohet në këtë drejtim. Me dhunën shkolla jemi marrë prisë është themelu Ministria. Fillimisht dhuna është sankcionu me legislacionin fuqi, me ligjet e arsimit, për secilin nivel arsimor, me listë inspektoratit, tani së fundi kemi dhe ligjin për mbrojtjet fëmijëve që ndalon çdo formë të dhunës. Edhe pse shkollat të cilat i fshehin këto probleme nuk janë të qasshme për të folur publikisht, ka shkollat të cilat janë shembull sipas mashit për raportimin e dhunës, siç janë shkolla Nazem Gafuri dhe Asim Vokshi. Por arsye e fshehjes së problemeve nga adoleshentët mund të jenë kërcënimet. Këta fëmijë jetojnë vazhdimisht në kërcënimet e mundshme se po të raportohet dhe ne do ta bëjmë, do të bëjmë diçka tjetër ose shtëpinë ose familjen, dhe si të tilla raste zakonisht mbesin të pa trajtuara. Si pas Sadikut, këto raste duhet të diskutohen me familjarët apo edhe psikologët, që të mos merën veprime të gabuara nga adoleshentët, si që ishte rasti i djeshëm në Prizren. Institucionet arsimore kanë masa edukuese ndaj rasteve, ndërsa nëse këto janë të papërmirësueshme, mirëqenia sociale inicion procedur në gjyqësorë.